E disha që o të më tradhtu, edhe pse kur se kom pa me sy. Qysh fillova me e vrejt ishte se filloi me u largu, nuk më fliste si përpara. Rrinte ma shumë në telefon, se sa me mu. Kur e pyesja, gjithmonë kishte arsyetime. Po unë e ndjeja se diçka nuk ishte në rregull. Një natë u zgjova edhe nuk ishte në shtrat dhe e gjeta në sallon me telefon në dorë. Kur më pa, e fshehi me njëherë. Aty nuk thash kurgjo, veç u ktheva edhe shkova prap me flejt. Të nesërmen, kur u çu për punë, e la telefonin mbi tavolinë. Edhe atu nuk mujta më duru, ma e kapa telefonin. Çka me pa? Ish kanë Kaltrina, Altina. Edhe veç jom shku, i kom kap teshat edhe jom kthy te prindirt e mi. Tash babi është të këqyr për naj djalë të mire. Nëse e njihni dikon, bëjeni tag.